Përshëndetje, një video të shkurt për e krijoj sot. E kam post një pyetje sa përket transferimit, si mi bëhet transferimit e coinave nga spot në future, po ashtu edhe nga future në spot. Transferimi është shumë i këllajshëm. Krejt çka duhet për shkak kur jeni në Binance. Shkojmë krejt këtu, të më foqen në port të Binance. Shkoni mundin e markes nëse dëshironi për shkak prej spot. Po mundi me shku drepe drejt edhe në future nëse dëshonin. Për shembull, jem këtu në future, USDM future. Nuk është problem nëse të shfoqet Bitcoin atë çfarë do të tjetër, nuk është problem çfarë do coin tjetër. Këtë çka duhet e janë në poshtë, ja ku e keni transfer, klikoni këtë, edhe thotë dëshironi ti dërgoni coinat prej fiat and spot tek future, apo vetëm klikoni këtë që gjetën dhe thotë apo dëshironi prej future në fiat and spot. Pro, prej opcionit të parë në opcionin e dytë apo kur klikoni prap prej opcionit të parë në opcionin e dytë më njëherë. Për momentin e kemi nga fiat në spot i dërgojmë në future, ndërsa këtë opcion e kemi nga future i dërgojmë në fiat në spot. Pastaj zgjedh coinin, në këtë rast për shembull mundi me zgjedh çfarë do coinin që ju e keni, për shembull nëse keni bleta zonë me XRP, USDT, USDC e tjera, këtë rast e zgjedhim USDT. Shkrym shumën, pa mërë parasysh shumën që kem. Në realitet ty, nëse keni shuma në USDT në future, Binance shfoqe këtu lartë dhe thot available, i keni cash prezente, veç e shtypni max, nëse dëshironi maksimumin, confirm, në momentin që shtypni confirm, atëherë shkoni lirë hashtag wallet, më falni, vetëm shkoni në foqen Binance, sepse kemi binance.com/future, krejt që a duhet ju vetëm e largoni këtë, kësisuj edhe ju dërgon në këtë foqen e por shkoni wallet, fiat në spot edhe i gjeni drepe drejt në spot. Kjo është e përcjesit dhe mund që shkon nëse dëshironi ti kaloni këtu nga kompjuteri. Nga telefoni është e njëjt në foqen e por të telefonit në home kërkoni për një coin, cilin do coin, apo vetëm shkoni në future, më falni, foqen e port Binance, si të hapni Binance, në fund fore keni future, klikoni, apo dhe market, cilin do nga tu i klikoni, edhe gjeni ikonin krojën e djathtë, shtypni ikonin pot një transfer që thot, edhe pasta ju thot, qëfar dëshironi transferoni, future në spot, apo spot në future, gjëra tjera, ju veç e zgjidhni, shumë në caktumë në shkruni, dhe në fund fore klikoni submit, edhe mënyrë automatikë dhe mora e shkon, pastaj vetëm shkoni në wallet në telefon, në wallet mos harroni edhe spot, edhe gjeni parot në spot. Po ashtu nëse e përdoni future, atëhere mund të gjeni, i në transferoni për shkoni prej spot në future, prapë se prapë nëse shkoni tek home screen, e gjeni dhe më thonë home screen e keni në krojën e majtë në fund fore të telefonit, në menu, edhe pastaj klikoni në future, ato në future dhe moni i gjeni pastaj se so USDT i keni available dhe shtë mëral. Kjo është e procesi pro se si shkon. Faleminderit.